Moti vjen tek ju nga lëngu i frutave Belta. Përshëndetje shikues të Report TV, jemi bashkë sot për të njohur me parashikimin e motit për datat 30 prill dhe 1 maj. Sipas MetoAlp, territori shqiptar do të parashitet me alternime kthjellimesh dhe vranësirash, ku më të dukshme, vranësira do të jenë në zonat jugore. Prite që në orët e pasdites të kemi zhvillim të vranësirave, duke si edhe reshje të pakta shiu, kryesisht në zonat jugore, qendrore si dhe ato veriore, ndërsa bregdeti do të jetë në dominimin e kthjellimeve. Temperaturat e ajrit do të rriten në mëngjes, por do të pësojnë rënje në mesditë, duke luhatur vlera ditore nga 7 gradë Celsius deri në 25 gradë Celsius. Era do të fryjë mesatare me shpejtësi 40 km për orë, kryesisht nga drejtimi i veri perëndimor, ndërsa në brigjet detare do të krijohet dallgëzim 3 ballë. Tani do të vazhdojmë me parashikimin e motit për ditën e nesërme. Sipas MetoAlp, gjatë orëve të paradites, territori shqiptar do të jetë në dominimin e kthjellimeve, por dhe vranësira kalimtare, të cilat më të dukshme do të jenë në zonat përgjatë shtrirjes lindore. Ndërsa gjatë orëve të mazdites, do të kemi zhvillim të vranësirave, duke sjellë dhe reshje shiu, kryesisht në zonat lindore si dhe ato qendrore. Temperaturat e ajrit do të pësojnë rënje në mëngjes, por edhe në mesditë, duke luhatur vlera ditore nga 6 gradë Celsius deri në 24 gradë Celsius. Era do të fryjë mesatare me shpejtësi 30 km për orë, kryesisht nga drejtimi i veri perëndimor, ndërsa në brigjet detare do të krijohet dallgëzim 2 ballë. Tani do të vazhdojmë me parashikimin e motit për rajonin dhe Europën. Sipas MetoAlp, Skandinavia, si dhe Europa lindore, do të jenë ndikimin e kushteve të qëndrueshme atmosferike. Po ashtu me kthjellime dhe vranësira kalimtare, do të kemi Europën qendrore, si dhe gadishullin iberik. Ndryshe do të jetë situata në Britaninë e Madhe, ku do të kemi vranësira si dhe reshje shiu. Gjithashtu në Europën jugore, do të kemi reshje të dendura shiu. Ky ishte parashikimi i motit për sot. Faleminderit dhe miru dëgjofshim. Moti erdhi tek ju nga lëngu i frutave Belta.